Kroacia nuk gjen qetësi, dy tërmete të forta lëkundin vendin njëri pas tjetrit. Me sa duket Ballkani nuk po gjen qetësi nga lëkundjet e tokës. Dy tërmete me magnitud mbi 5.1 Richter janë regjistruar në afërsi të Zagrebit, kryeqytetit të Kroacisë. Sipas të dhënave nga MC, tërmetet kishin një thellësi prej 10 kilometrash dhe një epiqendër në Kasina, një vend banim në veri lindje të Zagrebit. Tërmetet kanë gjallur panik tek qytetarët. Kujtojmë se dje Greqia është goditur nga dy tërmete të forta.